Prej 4 javësh banorët e njësisë Malzi në Kukës janë të izoluar për shkak se është shembur rruga në fshatin Gdhesht, rrugë në të cilën kalojnë për të shkuar drejt qytetit të Kukësit. Rruga u shem për shkak të motit të keq disa ditë më parë, ndërsa banorët thonë edhe pse janë ankuar nuk është marrë asnjë mas. Atyre ju duhet të ecin për disa orë në këmbë deri në rrugën kryesore. Na kena problemi të hapet rruga, të rregullohet rruga, fillohet çakullimi i njerëve siç ka qenë gjithmonë. E mos na lojnë mas duhe, se gjithmonë në maskrahin, mi konë gjithmonë kush për ne s'ka pyjtë farë asti herë. Ka nërë për vota, për fushata, asti gjanë, asti mas, sa marë kur për ne. Ne kene problemi në rrugës, ka 4 javë. As një njëri nuk ka mu interesu për këtë punë. Ushqime, bazë ushqimore. Ku i keni bli? Në Kukës. Edhe tash për me kam, për shkoni? Normal, e qatë tjetër. Sa dhe tjetë një kam? 20 minuta. Mos investime dhe mungesa e shërbimeve në këtë njësi administrative ka bërë që shumë banor të largohen e migracion. Në rreth 5 fshatra të njësis Malzi kanë mbetur rreth 80 familje. Fshati ka qenë e ma, po ka shumë familje dhe kanë ikë. E kanë braktit për kushtë ekonomike kanë ikë. Për shkollë, për qenë shtetësore, për rrugë, për energji elektrike, njëzit e kanë braktit fshatin. Shkolla jo, energji elektrike jo, dyqan jo, sënë fëtyrë tokë se nuk kene nëse me qenë jashtë. Orbiti.